Vajza nga 16 deri 24 vjeç patën rastin të sfilojnë para një publiku dhe jurie profesionale për të garuar në eventin Beauty of Albania and Kosovo, që u mbajt në Prishtinë. Organizatorët e këtij spektakli thanë se duke parë interesimin e vajzave dhe rëndësinë që po jepet kudo në botë këtij spektakli, ne menduam që Prishtina do të ishte vendi më i përshtatshëm për paraqitjen dinjitoze të tyre. Vjen Dorentina Thaçi, 19 vjeçarja, 48 kg dhe gjatësia 1,68. Është një ndjerësi shumë e madhe të kesh gjithë këto vajza nga Shqipëria dhe nga Kosova që të tregojnë botës bukurinë e Kosovës dhe të Shqipërisë. Është një kënaqësi shumë e madhe, gjithashtu ka qenë një mundim, po prapë juria ka dhënë ato vlerësimet e veta. Mendoj që ka dalë diçka e bukur e mirë ka qenë, sigurisht që ka qenë përgjithësi shumë e madhe. Sidomos që kam qenë komplet vetëm, përveç, falenderoj shoqërinë se më kanë përkrahur, gjithë ata si Bora Fashion, Shkëndia, tjerë televizorët që kanë ardhur, falenderit, por mos shumë të zotri Bek Nikçi, që ka licencën, producentit, ka qenë, mendoj e bukur. Pikërisht është momenti për të ndarë çmimin e bardhë të kësaj mbrëmje. Pas disa orëve të sfilatës, radha erdhi për zgjedhjes së më të mirave, e cila realisht ishte vështirë. Miss Beauty of Kosovo shkon për vajzën me numër 4. Nga Kosova, e kush më mirë se një kosovare mund ta përfaqësojë bukurinë e Kosovës. Vajza me numrin 4. Fitueset mes emocioneve u shprehën se janë të lumtura që arritën të triumfojnë. Shumë faleminderit për krejt, faleminderit shumë edhe juve edhe krejtve. Jam një vajzë shumë e lumtur se arrita qëllimin tim. Shumë faleminderit stafit. Janë shumë të mirë gjithë. Nga ana tjetër, kryetarja e jurisë Bore Balaj tha se ishte vështirë të përzgjidheshin më të mirat sepse ishte një konkurrencë e fortë. Ishte një kënaqësi e veçantë sepse në konkurrim ishin vajzat nga Kosova, nga Shqipëria dhe ishin secila më e bukur se tjetra. Këto të gjitha prezantuan bukurinë e vet në mënyrë denjë, po ashtu prezantimi i Lunës ishte i qelluar, televizioni syri i cilin gjithmonë është me neve. I falenderoj, unë besoj që ka qenë një mbrëmje pa harruar, sepse ishim të gjithë emocionuar për shkak se ishte event i qelluar. Të punosh me të bukura është se bukur është edhe e vështirë. Normalisht që përgjithësia shkon te krahas me lumturinë dhe krahas me emocionin. Besoj që arritëm të finalizojmë një mbrëmje të bukur dhe të zgjedhim fituesen që do ta përfaqësojë dënjësisht Shqipërinë dhe Kosovën në evenimentin që do të mbahet në Spanjë. E dy fitueset tani prek një sfidë e re. Ato do të përfaqësojnë Shqipërinë dhe Kosovën në garën ndërkombëtare që do të mbahet në Spanjë.